Nuk e duam faljen e Nanos. Kreu i Partisë Demokratike Berisha tha sot në një konferencë shtypi se 6 ish funksionare të akuzuar për krime kundër njerëzimit nuk e duan faljen e Nanos. Kryeministri ka propozuar që 6 ish funksionare të përfitojnë një falje që do t'i çlirojë ata nga akuza e prokurorisë. Në mitingun përkujtimor për Nën Terezën, kryeministri u shpreh se falja dhe jo ndëshkimi është drejtësia më e mirë. Berisha këtë nismë të fundit të kryeministrit nuk e konsideron si një hap për zbutjen e tensionit politik që ka pushtuar vendin. Për Berishën kjo është vetëm një lëvizje me të cilën kryeministri synon të lajë veten nga akuzat për dhunë politike ndaj opozitës. Dje, gjykata e Tiranës vendosi vetëm arrest shtëpiak për një nga 6 arrestuarit, Kreshnik Luzhen.